Vitet e fundit vjet e re një rritje e interesit dhe kuriozitetit të huajve për të vizituar Shqipërinë dhe numri i tyre është në rritje, gjë që duhet të përkthehej në rritje të ardhurash, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Ky fenomen i ri po ndodh pasi turistët që vinë nuk shpenzojnë shumë dhe se Shqipëria shihet si një destinacion nga turistët që nuk duan të shpenzojnë shumë. Instat raporton se për 4 mujorin e parë të 2017-s, hyrjet e shtetasve të huaj u rritën me 13%, krahasuar me 2016-ën, ndërsa të huajt për qëllime pushimi ishin 234.000 persona. Por ndonë se turistët po rriten me shpejtësi, të ardhurat prej tyre nuk rezultojnë të kenë të njëjtin ritëm, të paktën për 3 mujorin e parë të vitit. Sipas të dhënave të bilancit të pagesave të bankës, të ardhurat nga turizmi në periudhën janar-mars 2017 kanë një rritje duke u bazuar tek numri në rritje dhe arritën në 301 milion euro, ose shprehur ndryshe, u rritën me 6.3% krahasuar me një vit më parë, por pavarësisht rritjes, kjo nuk ishte shuma që do ishte sipas specialistëve.